Hira Lushta, ku nxënëse e klasës së 4 të shkollës së mesme të Ulët, Faikonica në Prishtinë, ankohet për peshën e çantës së saj. Shumë e vështirë, sepse unë duhet ta mbaj këtë çantë dy herë në ditë deri në shkollë, nga shtëpia deri në shkollë. Kjo është çanta e Hirës, e cila peshon rreth 6 kg, të cilën duhet ta bart dy herë në ditë. Nëna Hirës shpreh shqetësimin për ngarkesën që po i u bëhet fëmijëve të saj nga pesha e çantës. Tu e marr parasysh edhe ngarkesat e punës na si prind që i kem. Gjithmonë duhet të anashkalojmë gjitha aktivitetet tona, edhe të mundsojmë kohën, të ndajmë kohën, të vim edhe të i përcjellim fëmijët në shkollë, po ashtu. Prap ta gjejmë edhe kohën kur ne duhet të shkojmë në shkollë, të i marrim dhe të i bëjmë fëmijët në shtëpi për shkak të peshës çantës. Se ka shtim të rasteve me probleme me bosht kurizore, konfirmon edhe ortopedi Gjafer Gashi. Si pas ti, më të atakuarit janë rastet nga mosha mbi 10 vjeç. Një ndër fakturët që e kemi vrejt na është edhe pesha e çantave, librave që i kanë, që në ngarku me këto, po është edhe pasivizimi në përgjithësi, mos aktivizimi. Nga këshilli i prindrëve, thonë se në disa shkolla vetë prindrit i kanë siguruar dollapët. Fatkesi shkollat në vazhdimësi kanë insistu që këto investime, ndonë se janë investime kapitale publike, për shkollë publike, të bartën nga prind, në munges të bugjeteve të shkollave, të komunave, të mbështetjes nga nivellit qëndror. Nga komuna e Prishtinës, thonë se nga viti ardhshëm në disa shkolla, do të vendosen dollap të rinj. Kemi lidhu një kontratë në vlerë për 100.000 euro, që do të furnizojmë me dollapa për nxënësit e shkollave fillore. Do thotë kjo kontratë pritet të realizohet gjatë muajit janar të vitit të ardhshëm. Sipas drejtoreshës së DKA-s, për çështje shëndetësore prioritet do t'u jepet fëmijëve nga klasa e parë deri në të pestën, duke vazhduar më pas edhe me klasa tjera.